Zori, si je, Zori, a je mirë, si kalova, a je mirë, Miri, si je, Mirë se si kalot? Mirë, faleminderit. Si Edhe jeni, ne a? shfrytëzoj rastin m'ja uru datëlindjen e vjehrrës tonë, Faleminderit. Nans Naimit, inshallah ka ymër sa ma shumë që me ta nxë jetën ty. Jetën më? Po, vjerra, ta më herë thonë është konflikti vjerra reja, ta më herë thonë është me nxë jetën. Miri, nuk të kallzova, jam Simon Tanushi, jam mësit noj nuse, mësit noj, apo din, djelë të mirë, çikat e mira, me adem jo gjithë burra ju gjojnë nuse, kam pas sukses shumë. Po, të shkoj ka përdore, a? Po, kam studiu në këtë lami, për mësitni, është po është dege veçantë në Universitet Prishtinës, kam studiu në këtë lami, thash, jam interesu, jam bo marak bukur moti për platorin. Po, platori edhe kështu e ka fiks moshën. Sa vjet i ka? S'ka rëndësi sa, ti kon... A është Maria më e vjetër se Naimi? 26 vjeçar. Tash Naimi po duket se me ka 20 vjeç, po çka punë ka 20 vjet Naimi. O mi ja gjeti nu se platorit është fiks fare. Naimit jo. He, o ti... Naimi le ta gjon vet në mujt, një bajt, mos ja bajt, le trojnë patan. Oh, që po e kena këtë zonë. Me mrama zoj mirë se ere, tash mund është me pa, me vlerësu vet, me këshyrë. Mirë më rau, ma mirë se ju gjeta, se kam pak emocione, veç asë më ka pështu zhurra. Po të kena edhe vetesh, aty merë na jem, so, a ka nevojë me të majta, apo, hajde. O ju, se o, unë e miri që ta shifesha veç sa se ku shumë me po, me po, dhe Naimin, po të kalzej edhe të modhën e bëjt edhe që ju. Zoj, a ka mundësi mu prezentu për para vjehrës tonë e tashme, po? Pë, unë jam Gjyla, për ndryshe, krejtën Skenderaj jam thirrin Gjyle seksi. Pë, vi nga Skenderajt kallzëva, jam studioj juridik, marrëdhënie ndërkombëtare me vjehrra. Ue. Do më thonë, po, Do me thonë jam ekspert në këtë çështje. Do të me ndrru emrin, nëse bëhesh reja e Miris, do të me ndrru emrin. po. Qysh me bë? Ha? Ndrroj emrin, bale, se Gjyl katonar. Pë, mirë e ki, se me bo, me post, me dosh dhe zëti, me më gëzu në këtë festa, tani më bo reja e Miris, Katonarski, di që është Gjyl, Katonarski, e pe bëj emrin Gjyljet. O, zot, më më këtë që pe nisit me rritë më kënu. Hajde Gjyljet, reja jeme, kom me të dosh si qikën teme. A veç një e garantoj. Krejt rejën e shyretit, shkurtës, krejt në zës bëthës, ja lo, po kallzaj. O, kur gjë, për tolet, ma thë, qka me mu, po të kallzaj në dhezi fort, edhe në TikTok kam dhez. Kallzaj. Po qa, je përgatitur për një Po, shishe? veç isha edhe tu e mendu ato, Juliet, Juliet. O, këshërë të o, ku këshërë, Edhe kjo din me knu. Apo? E Drenicë është, a din me knu. Pë. A je përgatit? Pë veç ma vë në lojna kongën njerë të bëj mirë. prezantime. A ka mundësi, po, mu prezentua, je përgatit për... Une të garantoj, Miri, që në qofë se bona reja jute, besën e Zotit po ta jepi, që edhe përdhat notën t'i ngoj. Po, A di që je saja fjalla, a di mos janë ngë përdhat, unë janë ngoj. Veç që shollas dhe zëti m'ja lëshu edhe Naimi se tani më përzëjën, dhe që si ku më kom. Ja, duet, këta dy duet shkojnë zakonisht, sa po Pë, me mgu mu me zbë mo me Naimin duete, se nuk dhez. Që ndash me dhez me muzikën bënë një duet. Që me të porë fort. Po, që fort, me dhez, po. Tjetër është, qëre, se une krejt portolet edhe, a din krejt mileti Kosovës e i diasporës, është ko veç një kurreshtje, pse s'po plakët Miria. Unë e kum mësu. A ti e ke zbulu, aha? Unë e kum zbulu, të lexu që se, a di sot isha të pregaditna. Kur po flejshe, ti lëmë si mëni, nuk po do ke me flej që shtë... Pra, të që është si gjenose. E besën e kin të më pranofsh mu bo reja jëte, kur s'lo mu rrëtullu, veç të më kthau, kthau, në rrë drejt, që se e mirë që t'je. Po, veç, ngam, se kjo shihet healthy, kjo nuk hanë kësi ushqime, hamburgera, kësi pizza, kësi sanësh. Kjo hanë sanet katonët e kam mësu Naimi keq, do të mushu heret. A je përgatit me për këto punë? Jo, jo, pë, nëse që atë receptin, halle thyj që the ato e mësej në Google. Healthy, healthy. Pë, jam arëj që atë pite, atë garantoj prej bukës. A din shumë i shti bukë të mirë, prej bukës në çorba, në perpeqa, në kralon të kalamajt, Pasule, me duqa e krejt, po të kallzoj dush të bëj. Pa salloj për dy muj ditë zbjas, ta i vjas dera së zër. Kjo vallojë. E tyre mi akqyr tyre kësona si shka duket. O, di që për si bukë po goshe bre e mirë se e këjshmë është si shpirt. Si djath, si djath, si djath, a di djathi kur të nxojnë që ato. Po i mazitëm, po. Që po. Ngam, do të m'ja dosh djalin. Për djalin ja du, hmm? ja du djalin, edhe ta garantoj, se a të garantoj që nuk e rrehe. Të garantoj. Por, por, ta din, me ma, na din që thëjnë, me ma i trunin me këta të qytetet që po thëjnë, e kthej ka e kuqe adreshin a herë, po si tinca nuk e shohin këta. Qëre, miri, din me bo dhe të menot, po. për mi hinë qef, miri. Qëre, qëre, ta manë që shëvynë në imit edhe miris, qëre. Gjarë në të bo. Shuplaka ftyrës. Po. Jo, po ti shtet, ti shtet më thojtë në fyt. Po, bravo. Bravo. Sa loshin havu. Se kena kështu tra, a din tradite po. kem, na kejt shpis, nonë, bobe, babgjysh e krejt, a din përgadit... vendin Rama gjujmë kallash. Po, a ki përgadit në esën tjetër për, për prezentim për vjerën ajo, që, që me dit me marrë konfirmimin a... A pret këjtë na bre. Ha, Do të me do të me ditë me him TikTok. A ki TikTok? Instagram? Po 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 po. Veç ngam. Edhe një sen ta garantoj. Ha. Mbofsha mu bo reja jute. Ha. Kom me ta menaxhu që po thëjnë. Me lojka. Me komente, s'ki me bo lazëm ti mo, heq as me i krejt, kom me jau bo në like edhe jau kthej. Pa, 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 se jo mësu. Edhe fotografi. Po, jo fotografi. He, që shë kështë këtë, një farë këtë kanë këtoret, një farë tripe. Del në fotografi, del shka këtë të shkreta që s'janë televizor, shka ndreqë me zërë mu bosi këtë, Photoshop s'ke për përdorshin. Shka përdorin? Photoshop. Photoshop. E, që ato do të... Sa lot shqype, për më duket. Po? E, që ato janë ndreqi, që ta special, vesh për mu bo reja, miris jam të shku një kërës. Mja ndreq këtë, mja rrit po kështu. Po. Po i Që shte hëngër dreshin me kurr, m'jo prish këtë trup e kjo ftyrë. A ba hile miri, me të vetë diçka, kështu mu bo në reja jëte, a më frymë dhe mu me me qështu si te, të një jetën. Dy sene më pëlqeve edhe po më doket që du me të thonë po. U pasha Alloj, po. Aty te like, aty te, te TikToku, Po. edhe te që kjo sallata shope. Oh, faleminderit. Shara, me sa tani po thej rrjetet sociale i ka qërë ditë. Jo valloj të ja po hojri një madhe i vogël. Me vjera, me reja me vjera. Valloj ku po kësh po mon. Recepin për me nejtë e re, kjo nuk besoj që ta jep. Se pra aty Naimin do të është do të ta dhon Naimin. Kështu që nuk besoj, nuk besoj që atë recept. që- Nuk është kështu. A ti nalë një këto kamera. Ha? Ku ku baba jam? Nale, Kush është ky? Baba jam. nale, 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 cila kamera të shku? Hajde del në dritë, ko, ej, ku mor. Ti me që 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 farë dritë jeshil, nale. O bobe. O bobe, ata marrë dyrën. Se e morë me kënkërëku. Kush je ti djalë? Ha? Unë jam Sit, jam Simon Tanushi, përshëndetje. E që dorën, e që dorën se ta thej. E ka thonë ti që ka e marrë këtu, para këtyne njerëzve këtu? Po, po, thash edhe unë një herë një jetë tem të bëj një sakrificë për që trup temin. Pa sakrificë? E, sakrificë, jo, po, po sakrificë me shkollë, se jeta më shkoj në boshqe, jeta më shkoj të ti mi e lëp, po? jeta më shkoj të munu me knu para pasqyrës më bo këngëtare me zërë, jeta më shkoj të munu më bo artiste, po? e kum bo një analizë të thellë. Po, më bo artiste, artiste me nejtë gjithë natë, qutë, O, që e të të kry, e kum bo një analizë dhe e kum zbulu të ujtë vakt. Ha. O vallojën, po të shkojshin huq, me shkollë, me artislak, veç bënu reja, dhe në njonës këngëtore e famshme. Vjesë dhe zërë të të ati, ka së në vjetë. Ajo në gjithë me këshmeta? Djalin e mirisë Që, Miri e Broha, të prezentoj zëtni. Mrama. Tani për. Mrama. A je mirë bosit? Gruja Naimit. Mirë, si jeni jo? Kush je? Shona ime. Mirë, faleminderit, mirë, mirë, ma se po më tutë. Valdesta Qa e bo Naim. nervoz? Të mua tjetër. Kush të ka bo nervoz? Që kjo qikë se më të li pisa bojt, po të kallzoj drejt. Dhe unë jam Edhe i shku kom më thonë- të res të flezerë, ka. Se flizerka dhe të kom thonë sa Instagramin mos ma përdor kurr. Facebookin kurr. Ato Snapcopin, Jo, kom thonë kurrë. Snapcopin, je pa Snapchatin. Bash që aty, në qatë farë TikToki, aty, po të kallzoj drejt me hi, po të ranoj që po të lonshin men, shka kish aty? Aty is hajnë me detaj. Dy herë ja kum kqyroj mi ri. TikTok. TikTokin. Për shtimin për të nisë. Qa talent që jam unë po të me thonë, a vërtet? Qa që po marrë lojka për më Që që keni hesapin, te ku jeni? Mos gabo mu përzi... Të më shreguen shpit qik, të më do më përzi ti mua. Zotni, tash jeni vjetër, fëmija tash ka drejt me vendos. Kush o kim si ti lopita? O po, mo bre se të një të mi ke hupë shumë sa Po ta hupi kësi unë, ku e keni hesapin, mua betin? Hesapin, a më tha pak ma herë, tha me dy sene i kom pëlqy, me TikTok edhe me, me, me sallot shëpe, që aty ja kom qillu. Qëto... Edhe unë e me të kallzu Jo, të rajt, na dolëm edhe në restaurant. Ti ki bje poshtë. Ku e ki gjo, a ke pa gjolë në kësajna? S'është me rëndësi. Qysh me s'o me rëndësi, ti me Ma ta të veç me kon reja miris. Hej, s'o problem. Ku e ki ati vendos për gjolë tonin a burri to e ti fisnike? Jo, vendos platori vetë. Ai vetë, a? Po. Çka ka thonë ai? Nuk Apo të pëlqen Ka për thonë, re? ka thonë, nuk kry për hajtë ku. Hiq! Për hajtë ku, ku e thonë. E ka ka rushkit se Atje, atje, kalloshin atje, e këna lon aty. Për hajtë që ke edhe. Arba. Jo, kallashin po sakicën. Ska po vendoset këtu unë kurkun. Ka e, nes ko për hajtë e bëj. Ha? Kishin pas hetë që ka gjali me qikin temo në kurs, që kisha pas dit, e sa derdhëm këtu, Miria tha po, tha vetë gjoli, gjoli në kish vetë, gjoli vetë kish thonë ai non viç, ama jopin, Po? se unë e marr. Ani aja Për vat. hajt, Po, po, për hajt. Hajde për hajr na ku. Që kjo shka e mirë e Po, keq, pa që ta kjo... marrë dërë. Qërëm ne. Aj, gjemëri, aj, kom ri pika të ronë, se të kom thonë që ja Po, ti- dalë. Ti e keni bakshish ma. Kismet ta jopi, për të qira Ka dole në se shpi. Dajmë vjerrën faleminderit të të shumë, morën. bo, faleminderit juve. Inshallah, mimi e shimi për të mirë. Jo, mo po këm si ti lopit këtu të kosh mos Ky vetë. tu ka ka po të kallzoj me helen për orë. Faleminderit edhe prej juve. A je knaqën që kem? O, e sha stres. Për me? Me bo boza se me që se kum lëshu që po. S'ka bëjnë? Që s'ku të A emocionuat? ban me fol, tash veç një sekond. A ban me fol? Umre? A ban me Ve fol? tash mas ju kry Tash po. kanë mja nis me shkru portalet Reja e Miris. Ani shka? Tani u feju djali i Miris. Ani sa bëhet e famshme edhe Miria, Po dale edhe prit Miris. e herë. Tani po bëhet gati dasmja e djalit Miris. Po. Tani u bë gati dasmja e djalit Miris. Tani u kry dasmja. Tani Kanagjeshi. Tani kanagjeshi i res Miris. Tani edhe një vjet tjetër kanë me shty shtatzon reja e Miris. Tani lindi reja e Miris. Një 8 vjet Jo, karrierë jo, i para se sigurt. me di. Të garantoj se qëre njeri a din kurrë se din ku hinën se vop. Ai ti boll hine me mu. Dhe qa, qa kom hiune me ty i din 8 vjetën dëpën për tole ki me kon. Se edhe harrëve. Ha. Para se me mes shtatzonin, një herë e kom djola qi. Ti aty e tani kalojmë në lindje ku po lindëm cilin spital, marrëveshjet, reklama. Ja, me pa ato, kjo është e furë se ko golin në salon të najë që aty. Edhe o, zot, o, boba, të veç kam.